Mësimi ka filluar tashë një muaj, por mungesa e librave dhe subvencionimi prindërve ende nuk është përmbushur në komunën e Prishtinës, derisa janë 325 prindër që kanë aplikuar për subvencionimin me nga 70 euro, si lehtësim për regjistrimin e fëmijëve në qirdet private, e për të cilët do të dihet gjatë javës së ardhshme. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës, Besian Mosmurati, në një intervistë për Kosova Press, ka treguar se furnizimi me libra këtë vit ka qenë shumë i dobët, derisa thekson se ende kanë nxënës të cilët po mësojnë pa libra. Fatkeqësisht edhe ky vit shkollor filloi me një dram tjetër, kësaj radhe nuk kishim bëjmë fatmirësisht me grevën, por me mungesën e teksteve shkollore. Filloi me vonesa të ndryshme saj përket furnizimit me libra, edhe të nxënësve të klasës 1 deri në 5, edhe të 6 deri në 9. Ishte një fatkeqësi e madhe sepse humbëm shumë orë mësimore. Për shkak të mungesës së librave, subvencionimi i prindërve nuk ndodhi në kohë reale. Edhe rrjedhimisht edhe blerja e librave u vonua shumë, ka raste kur ende nuk janë bler libra dhe furnizimi me libra ka qenë shumë i dobët, sepse vendimi i ministrisë për të përdorur librat të cilat janë përdorur prej nxënësve një vit paraprak, doli që të ishte jo shumë në favor të familjeve, sepse shumica e librave, sidomos fletorët e punës, ishin tani më të mbushura. Edhe prindrit u detyruan që prapë se prapë të bëjnë blerjen e fletureve të punës e disa librave të cilat ose mungonin ose ishin të shkatruara në gjendje jo të mirë. Kështu që me vonesa filloi mësimin, do të thotë procesi mësimor, por përshpresoj që gjatë ditëve në vijim, gjatë javëve në vijim, do të kompletuan libra gjithsej, sepse kemi informacion që ende nuk janë kompletu gjithsej. Mosmurati i të nevojshme i cilësoj edhe renovimet e shkollave në Prishtinë. Renovimi ka qenë shumë i nevojshëm. Ne kemi filluar renovimin në gjitha shkollat e Prishtinës. Mësimi është shty për shkak të grevës, prandaj edhe shkollat janë mbyllur më vonë, prandaj edhe koha e renovimit ka qenë shumë e shkurtë. Renovimet të cilat po i bëjmë në shkolla për herë të parë janë aq të thella, saqë është e pamundur të bëhen për 2 muaj gjatë verës. Nevoja për renovime të thella, strukturore, ekziston gati se në çdo shkollë Prishtinës. Prandaj po mundohemi që me një fluks soma të madh me bërë renovime të tilla, sepse me vërtetë nëse shkoni dhe vizitoni shkolla, gjendja nuk është e mirë. Ka mure të tëra që janë të mykura, ka shumë toalete të cilat janë jashtë funksionit, ka kulme të cilat e rrezikojnë shëndetin e fëmijëve. Ajo shtoi se këtë vit siguria në shkolla ka avancuar, pasi ndryshe nga vitet e tjera shkollat janë të pajisura me kamera dhe nevoja tjera të cilat kanë të bëjnë me sigurinë e nxënësve në shkolla. Ne kemi bërë për herë të parë plan e veprimit për sigurinë në shkolla dhe i kemi buxhetuar 1.5 milion euro si vjet dhe çdo vit për sigurinë e nxënësve. Kemi vendosur kamera sigurisë nëpër shkolla, kemi bërë shenzimet e rrugëve afër shkollave, kemi bërë ndryshimin e tërësishëm të shkollave, sepse ka qenë, me të vërtet, ka pas pika brenda shkollave që kanë qenë totalisht të pandryshuara dhe kanë qenë si zona të rrezikut brenda dhe jashtë shkollave. Kështu që i kemi marrë një sër të masave të cilat kemi fillu me implementu. Të njëjtën kohë për herë të parë në komunën e Prishtinës e kemi bërë edhe një vlerësim si lloj pilotimi me Universitetin e Prishtinës dhe Departamentin e Psikologjisë, ku i kemi bërë pilotimin e disa parametrave të sigurisë, i kemi matë në disa shkollat Prishtinës, nëse nuk apo i kanë qenë 5, dhe tashmë po e bëjmë filtrimin e të dhënave dhe të shohim, ta bëjmë një analizë e çka kanë thënë prindrit, çka kanë thënë nxënësit dhe çka kanë thënë mësimdhënësit tuaj përket pikave të sigurisë. Mandej plani është që ta zgjerojmë si studim në gjitha shkollat e Prishtinës, që mandej edhe veprimet që i marrim të jenë të bazuara në fakte. Nëse një shkollë ka problem më shumë me bullizëm, atëherë në atë shkollë do të fokusohemi që të kemi zbatojmë politika kundër bullizmit. Nëse e shohim që në një shkollë ka më shumë çështje rreth sigurisë fizike, atë do të investojmë më shumë në aspektin e rritjes të sigurisë fizike. Ajo është ndalur edhe te subvencionimi me nga 70 euro për regjistrim të fëmijëve në qirdhe private, ku tha se deri më tash numri aplikimeve ka arritur deri në 325. Është një ndihmë shumë e madhe, është një lehtësim i barrës financiare të prindërve të Prishtinës. Një shpallin e kemi bërë, ka qenë publike për 15 ditë, tani më i kemi pranum 325 aplikacione, dhe tani më komisioni është themeluar dhe janë duke i shikuar dhe rishikuar të gjitha dosjet, që të kemi një listë sa më transparente,
Dhe shumë shpejt, javën e ardhshme, besoj që do të publikojmë edhe rezultatet se kush ka përfituar nga këto subvencione, me që s'po mundemi me ndërtu shumë qerdhe të reja publike, atëherë të paktën me i subvencionu prindrit që i kanë hyrat financiare nën 500 euro, me nga 70 euro që me i regjistru fëmijët në qerdhet private. Ndërsa për çmimet e qerdheve publike, Musmurati tregoi se nuk do të ketë ngritje. Nuk planifikojmë të rrisin çmimin e qerdheve publike. Ne përkundrazi po mundohemi që të subvencionojnë edhe çmimin e qerdheve private, kështu që në këtë mes po e shohim që do thotë bara financiare e prindve është e madhe, edhe ne po punojmë që ta lehtësojmë barën, jo që ta arrisim, kështu që nuk planifikojmë një gjë të tillë. Por çfarë lloj pretendimi ne do t'i presim edhe ata në takim dhe do të shohim me seriozitetin më të madh. E duke folur për cilësinë e ushqimeve në qerdhet publike, gjë që u kritikua edhe nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave e të lirive të njerëzit, thotë se përkundër buxhetit financiar të ulët, menyja e ushqimit për fëmijët në qerdhe është e shëndetshme. Së bashku me kuzhinën qendrore që e bën sigurimin e ushqimit për fëmijët. Në qendrat publike është një menyë e dizajnuar, tashmë është menyë e re, që është një menyë shumë e mirë se sa që ka qenë më herët, që është dizajnuar prej disa prej nutricistëve më të mirë në Prishtinë. Kështu që nuk e besoj që ka ushqime të thota, do të thotë ato gjitha ushqimet që servohen aty, do të thotë bëhen përgatiten nga kuzhina qendrore. Për gjithë menyn e sakt, tash ne mund të ndojmë edhe me ju pa problem, dhe tashuim, ne po mundohemi që të përmirësojmë cilësin e vlerave ushqyse edhe rritjen e vlerave ushqyse në fëmi, për këtë arsye edhe po pretendojmë që vitin e ardhshëm të fillojmë edhe me sjelljen e shujtave pak më të shëndetshme për fëmijët e klasëve 1 deri në 5. Por buxheti është jashtëzakonisht i ulët, cilin e kemi në dispozicion. Prandaj edhe po duhet të bëjmë disa për shkak të buxhetit po duhet bëjmë disa kalkulime të cilat duhet i bëjmë, sepse përndryshe kemi shumë dëshirë që të ofrojmë diçka shumë të mirë, por me buxhetin aktual është me të vërtetë pamundur. Se prindërit shpesh vetë financojnë në qerdhe dhe shkolla me nevoja elementare për nxënësit, e konfirmoi edhe drejtoresha e arsimit Musmurati. Po ndodh kjo jo vetëm në qerdhe publike, por edhe në përshkolla fillore, ka shumë shpesh që prindrit bëjnë bashkë dhe investojnë, e bëjnë një investim në shkolla apo në qerdhe. Ndodh ka pas raste kur kanë bler pajisje digjitale për klasën, ka pas raste kur kanë bler perde për klasën e kështu me radh. Kjo është për shkak të me të vërtet nevojave të mëdha, të mëdha e në ndërkohë buxhetit ulët të komunës për me realizu projekte. Musmurati tregoj se po punojnë që të gjitha qerdhet të pajisen me kamera për të rritur sigurinë dhe transparencen për fëmijët. Si komuni kemi bërë gjitha përgatitjet dhe kemi furnizuar gjitha qerdhet me kamera të sigurisë në vendet ku lejohet këtë kamera sigurisë. Tash ju duhet ta keni parasysh që është edhe ligji për privatësi që i mundëson më shumë privatësi fëmijëve edhe mësimdhënësve që gjinden, qofë në shkollë, qofë në qerdhe. Kështu që ne i vendosim kamerat e sigurisë aty ku e lejon ligji. Në qoftë se është ndonjë iniciativë nga niveli qendror për të ndryshuar ligjin edhe për të punuar që të paktën ndoshta në qerdhe të ndryshohet kjo pjesë, atë ne e favorizojmë, patjetër që e favorizojmë edhe do të bëjmë investimet e duhura si komunë, ashtu siç i kemi bërë tashmë me pajisjen me për herë të parë. U shpreh ajo duke shtuar se është një iniciativë që e përkrahin sepse dëshirojnë më shumë transparencë dhe llogaridhënie kur është puna për fëmijët tonë.